Analisti Ertan Muaxhiri tha se paralajmërimi të dërguarit të qeverisë gjermane për Ballkanin perëndimor Manuel Sarrazin se Kosova mund të lihet jashtë marrëveshjes për tregun e përbashkët rajonal dhe për shkak se kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk është gati të kompromiset caktuara duhet parë si një ultimatum dhe do të ishte tragjike nëse Kosova do të mbetej jashtë procesit Berlinit. Nëse këto fjalë të ashpra vinë nga një politikan si Sarrazin, atëherë qeveria e Kosovës duhet merret urgjentisht me këto paralajmërime, sepse janë sinjal se puna në teren në lidhje me procesin e integrimeve europiane po ngushtohet gjithnjë edhe më shumë, dhe se ekziston një rrezik real se Kosova mund të anashkalohet në projekte të mëdha. Nëse kjo do të ndodhte me procesin e Berlinit do të ishte tragjike, deklaroi Muaxhiri. Ai beson më tej se kryeministri Kurti është i detyruar të përpiqet të gjejë një rrugë diplomatike për zgjedhjen e këtij problemi, sepse nëse ndodh ajo që paralajmëroi emisari gjerman, do të përkeqësohet situata për Kosovën përsa i përket edhe marrëdhënieve me aleatët që marrin vendime të rëndësishme në Bashkimin Evropian dhe që kanë të bëjnë me Europën dhe proceset integruese. Muaxhiri vlerësoi se deklarata si ajo e Sarrazin sigurisht që krijojnë shumë presion mbi Albin Kurtin, si nga jashtë ashtu dhe nga brenda, por se vetëm nga Kurti varet nëse ai do të dorëzohet. Prandaj mendoj se ky është momenti i fundit që kryeministri Albin Kurti duhet të rishqyrtojë politikën dhe qasjen e tij, sepse me këtë qasje do të ketë gjithnjë dhe më shumë probleme në të ardhmen, theksoi Artan Muaxhiri.